Ta përshëndes Linda Re, ku dreqin je futur. Mirë se erdhe në program. Faleminderit. Ja ku jam futur në kuzhinë duke folur me ty. Si je me shëndet? Ja, mashallah. Mashallah, por me Covidin e kaluam se kaluam. Ja, faleminderit, nuk e di kujt. Ja. Jo. Po të ka bër pak të jesh gjatë gjithë kohës e sikletosur, të kujdesesh, i ke shmangur daljet, sa ka ndryshuar jeta jote tani me Covidin? Zemër ka ndryshuar shumë, si se edhe ti ku ka vajtur, jam futur në shtëpi dhe se nxjerr kokën vetëm për shkuar në supermarket. Po ku je ti tani, ku je, për vetë shtëpis, në cilin vend të botës je strukur? Se, po ja, këtu të rritja. Jo, po të ndjekë është në Instagram, nuk lë vend të botës pa shkuar, ku jemi momentalisht, për te shakas? Tani jam në Zvicër, si gjithmonë. Në Zvicër, si gjithmonë. Është Zvicra dashuria jote më e madhe përsa i përket vendeve ku ulton, të përqen shumë, je lidhur me Zvicrën? Ta, Zvicra nuk më përqen për të thuar, se në realitet Zvicra është pak vend këshu i boring, por është një vend që më përqen të jetoj, se ka shumë regula, shumë pastërti, shumë gjdo gjasht, on point, dhe më përqen të jetoj këtu, se nuk ka asë njëherë probleme, nuk ka asgjë. Unë të shoh her pasere në postimet e tua ti ironizon edhe ndjekësit ata që të ngacmojnë, ata që të aprishin të rezina, po edhe shqiptarët. Çfarë janë 2-3 sjellje andej në Zvicër që thua, po si dreqi nuk e kanë shqiptarët të gjene, do ishe Shqipëria më e bukur? Them të vërtetën, të krahasosh Zvicrën me Shqipërinë nuk është e mundur, sepse Zvicra nuk krahasohet as me një shtet të botës, sepse është do gjë ndryshe, shumë e rrept. Edhe shqiptarët që janë në Zvicër nuk janë shqiptarë. Do me thënë që i zbatojnë regullat sepse nuk luhet me Zvicërën. Nëse ka bënë, s'ka falje. Po, tani e mbyllur në shtëpi, në kuzhinën tënde, në dhomën tënde, 24 orë, Linda vetëm fle gjumë, çfarë bën Linda Re? Fle gjumë, habuk, jam shëndoshur, bëj tualet, bëj video. Ja, asgjë, është kreta u mërzita. Nuk e ke një partner njëtë në tënde tani? Je vetme në shpi? Ti? Nuk e ke një partner një të dashur zvicerian? Po, unë nuk e besoj që njëri si puna jote, për shëmbull, që ka qef energjin, dinamikën, të jetë vetëm. Aqë më tepër që ti gjithmonë provokon me foto, me make-upin, me formën trupore, je e lidhur, beqare, apo e martuar? Kemi ndonjë dasëm në horizont, apo i qasgjë? Jo dasëm, di gjë këtu. Një femër, në këtë botën të totë me që është, si thua shqip, që është autosuficiente, nuk ka nevojë për një mashkull pranë saj të bëj çfarë ti duhet të bëj. Pra ti thua një femër që është e realizuar, këtë do të thojë e realizuar në punë, në projekte, nuk ka nevojë për e zonja e vetes. Aha. Dhe ti mendon që je zonja e vetes? Ose më jam zonja e vetes që kur jam 18 vjeç, e kupton, kështu që më shumë se zonja e vetes. Po, një mashkull jetën time duhet të jetë një plus për çfarë kam. Nuk më duhet të plotësoj çfarë më mungon. Do ta bënte më të vështirë ta gjej dashurinë e vërtet? Ne sot bëm një diskutim në studio për paratë dhe lumturinë. Te Linda, paraja dhe lumturia shkojnë gjithmonë bashk apo nuk shkojnë bashk? A të bën ty të lumtur një mashkull me para që të plotëson çdo tek, çdo dëshirë, të blet çantat që ti do, rrobat që ti do, këpucët që ti do, ma kupto pyetjen dhe ironinë? Ta kuptoj pyetjen dhe ironinë, por kjo pyetja të përgjigjet, të përgjigjet çfarë, që unë jam e zonja vetes, çdo gjë e kam, çantat i kam, këpucët i kam, Chanel, Louis Vuitton, Louis Vuitton, Miu Miu, shpar të duash ti, kështu që, si të thash, nuk kam nevojë në një mashkullit të lekët e ti për të blerë një qanë, sepse... Ty zyrtarisht, Linda, punon si një make-up artist, si arin të dalësh të plotësosh dëshirat e tua, është make-up artist që të plotëson? Zemë, nuk është veç make-up artist, është çdo gjë në ambientin e televizionit, e intervistave, e... miseve, gjdo gjë.
kupton? Konkurset. Kjo bota, do me thënë që nuk është pjesë vetëm e Shqipërisë, si në Itali, si a shtetit, si çdo gjë në Malta, Malta Fashion Week, kur isha, bëj shumë gjëra, por e di si është diçka që në Shqipëri, kur ti nuk ekspozon diçka... Bravo, edhe unë këtë doja të pyesja, mendon që në Shqipëri njerëzit jetojnë vetëm për fasad, për t'i treguar në fakt që janë të pasur dhe në fakt janë shumë të varfër shpirtërisht? A zemër, po, më fal pak, vetëm një palë të putë, ok, Balenciaga, kushtojnë 700 euro. Ska njëri që në Shqipëri nuk ka Balenciaga. Ta një, si është e mundu që 700 euro... E para s'ka Balenciaga në Shqipëri, e dyta, si kanë gjithë më robë... Po në fakt, si me ndonë ti që i kanë, qëfar me ndonë ti, Linda, qëfar ndonë me këto femra në Tiranë dhe në Shqipëri? Me që sot pas ka qënë dita që ju atakoni këto femra, si i gjenë këto lekët? Ja, unë nuk i atakoj absolutisht, gjithë njëri është e lirë të bëjtë qëfar të dojë. Po doa jo të blejë një qanë 700 euro, ku është problemi? Pa pra, nuk është problemi, unë thash që fakti në rastin tim është që unë nuk kam nevoj për një mashkull për të blerë një qantë ose një iPhone, mund të blej vetë. Ti ke nevoj për një mashkull të famshëm, më komentua para disa javësh një lidhje e mundshme, nuk e di, me një personazh nga programi reality i historive dashurisë që bëhet në Shqipëri, me një djalë që ka pas marrë pjesë në një program televiziv, tek përputhe mos gaboj, ke pasur të një lidhje me të? Ja, absolutisht, lidhje, ja. Është një djalë shumë i bukur, shumë simpatik, shumë fani, por lidhje, do me thënë, kupton marrëdhënje e fik, ja, absolutisht. Ka qenë vetëm një raport misor, jo histori dashurie? Po normale, nuk ekzistojnë, për shumë, histori dashurie të mija janë shumë reale dhe nuk do marrin kur pjesë, kupton, në Instagram, ose në për këto bloliqe, portale, ose gjëra. Thjesht pse u bëhe ditur, historia ime, kur unë ishe filluar herë në fundi, se isha në Dance With Me, kështu që do mos do gjërat dalin, se se isha fitse në televizion, por për ndryshe, nuk kam për ste të laj brekët bërë në Instagram. E kuptoj, Linda, para se të ishim bashkë në transmitim, kisha në Skype po ashtu Eltoni Lirianin, i cili i tha që njerëzit që bëjnë operacione për të hequr organet gjenitale, nuk e bëjnë për vete dhe nuk janë të lumtur dhe nuk janë pjesë e komunitetit. Çfarë komenti ke për këtë? Komenti është, nuk e di, Eliani është psikolog, është doktora, ka ndonjë, nuk e di, ndonjë, si thuet, të dhënë që aji mund të japi këtë ide ka që të rrebë dhe ka që të neta. Te ty ndryshimi i trupit, i organit të kasje dhe lumëturin, nuk ka të bëj me atë qëfara i percepton. Për ty është lumëturi ndryshimi i gjinis. Zemër, bëjmë për qeshur se, është diçka që kanë kaluar ka shumë vite, që nuk i kam bërë më vetës këto pyetje, dhe nuk i kam... Edhe mua më çuditi dhe ndaj po ta them, ai e koncepton në 2021 që ndrimi i gjinisë nuk është lumturi, për ty është. Zemër, po çdo njeri ka konceptimin e jetës si të doj, pastaj nëse ai e ka kështu, le ta mbaj dhe nuk kam asnjë lloj fuqie dhe dëshire ti ndroj mendjen ndonjë njeriu, ose çdo njeri mund të besoj çfarë të doj. Linda, vazhdojnë të shkruaj njerëzit të ngacmojnë apo të paragjykojnë për atë që ti je, apo mendon që fal daljeve tua televizive ja ke dalur që njerëzit të respektojnë për Lindën që ti je? E ka kaluar pak ko, nuk si thuet. Ka kaluar ko, nuk të shkruaj, nuk të bullizoj, nuk të kërcënojnë më. 2016-ën që kjo histori ka marrë fund, sepse tani nuk, i kam dhënë të gjitha, s'kanë më gjë ku të kapen dhe si të kapen. Po, për ta, ti ndjen një hipokrizi, këte i të masakrojnë e të shajnë, e këte janë vetë meshku që të shkruajnë, meshku të shqiptar? Nuk e di se e para profilet që shkruajnë... Janë fake, janë falso. Janë falso, kështu që nuk e di kush... E kuptova. Mund të jeti njëti person me 10 account. Pra nuk kanë guxim, nëse duan vërtet i mendon që s'kanë ende guxim. Nuk është se s'kanë guxim, thjesht ka, si thuhet, ka shumë vuajtje në botë
Dhe shumë herë njerëzit nuk kanë si si të shfryhen tamthin, që i vetmi gjë është i stan grami ku mund të kapen. Po dihet që ata nuk shajnë vetëm mua, shajnë çdo njeri. Linda, jemi në 2021-in, ti e do shumë make-up-artin, e do shumë estetikën, më thuaj personazhin shqiptar që bën trukun më të bukur që të pëlqen. E ke një personazh që grimohet më bukur? Marina Vjollce. Po më keq? Më keq grimojnë Arjan Çanin, se bëjnë shumë vëtalë, vëtalë. Për te shakas, ke një personazh që grimohet keq, thua si kur ta lyja unë, ta regulloja unë? Zemër është 2021-i, kemi vënd vetëm për pozitivitet. Oke, me që kemi vënd për pozitivitet, më thuaj dëshirën më të madhe që ke për 2021-in. Do që të realizohet, dëshirën tënde më të madhe. Që të marri fund sa më shpejt kjo situatë, duket gjë banale dhe shumë skontato. Por në fakt është ajo që dëshirojmë të gjithë, ke shumë të drejtë, i rikthemi jetës normale edhe të jetojmë si që kemi jetuar njëre një kohë. Na ka ndryshuar jetën në kulm, jetojmë me frikë, si duket me gjithmonë do jetë diçka që do kaloj në historinë dhe të marri sa më shpejt fund kjo situatë dhe të rikthehemi në jetët tona, me sharjet tona, me problemet tona. Linda, ne kemi zgjedhjet në Shqipëri. Do hidhe kandidaturët për zgjedhjet në Shqipëri? Do bësh e politikane shqiptare? E ke menduar? Digjo, vite për para, 2-3 vite për para, bëra një intervjist ku fola për këtë situatë. Për mbas si fillova të interesohesh, të kuptoja pak si funksionon Shqipëria, si është shteti, si janë këto gjëra, si është politika, është diçka shumë e frikshme, duhet t'jesh kriminele për të marrë pjesë në politikën shqiptare, sepse është traum. Unë uroj që Covid-i të kaloj që t'kemi mundësi edhe t'akojmi nga afër të presë në studio, se me ty nuk ja del do t'20 minuta, do minimumi 2 orë në intervjist pozitive. Të uroj shumë shëndet, të uroj që dëshira të realizohen,